Allahun e falendrojmë, falendrojmë që i takon madhnisë Allahut. Allahun e falendrojmë për mirësi të shumëta që na ka dhuru dhe në islam na ka udhëzu. Allahun e falendrojmë që na ka mundësu sot në këtë ditë gjumaja të vimë në këtë vend, në shpitë Zotit, që Allahun ta madhrojmë dhe falje dhe ndim vetëm prej të madhit Zot kërkojmë. Allahun e falendrojmë që na ka mësue edhe na ka zbrit Kur'anin drit, e cila është e përmbushur me diturit pa funta, e cila është drit e zemrës dhe shpirtit, e cila të udhëzon në rrugën e sigur dhe të drejt, në këtë dynja dhe do t'jesh nga shpëtuarit në heret, Allahun a bafë nga ta. E pastaj e falendrojmë Allahun dhe i qojmë salata dhe selam e pengamberit a.s. që Allahun a boni umet të njeriu të më të ditur, të njeriu të më të meqër, të njeriu të edukatorit më të mirë të njerëzimit, ai është Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, i qojmë salatë dhe selam e pejgamberit alaihi salam, familjes tij, shokëve tij dhe gjithë atyve që ndjekin rrugën e Islamit deri në ditën e Kiametit. Besimtarët pranishëm në këtë xhami, shfrytëzojmë rastin ku lutjet pranohen e lutim Zotin e madh që Allahu të na falë gjunahet ya rabbel alamin. Është koha e faljeve, që Allahu falë më shumë ti në ditën e gjuma, prej namaz deri namaz, prej gjuma deri në gjuma, e prandaj e shfrytëzojmë rastin për falje, Allahu na falë. Pastaj kërkojmë nga Zoti i madh udhëzim dhe mëshirë, Allahu na udhëzov dhe na mëshiroft me rahmetin e ti. Jemi një shtator ku fillon viti i ri shkollor, dhe zakonisht sot shumica hoxhallarve flasim për një vlerë e cila është shumë madhështore, e cila nuk ka fe dhe ideologji në dynja që e ngrit vlerën e diturisë sa islami. Prandaj nuk mund me gjetë askush dikun sikur islami i cila e ka peshuar vlerën e këtij ibadetit të kërkimit të diturisë, të dietarëve, të shkollave, universiteteve se sa islami. Allahu nuk na ka thonë beso, e as falo, e as shkon haxh, e as jep zekat, e as lufton gjihad, po ka thonë Rabbul Alemini iqra, porosia e parë hynore, që u drejtu për nga mberit a.s. dhe neve, ledzo, mësa, studio, ne mërë zotit. Ti që e falë namazin, dush me falë me dituri. Nëse nuk ke dituri për namazin, se një falë 163 qatë, se një reqate. Ka regula dhe kriterëve të falurit. Ne këthejmi ka kibla, i plotsojmë kushtet e namazit, para se mi plotsu kushtet e namazit, i plotsojmë a kushtet e imanit, e pas ta i futemi në islam. Në implementimin e ritualeve dhe kryrjeve të obligimeve fetare. Falem dhe dije, Allah në urdhëron dhe dije se nuk ka zot tjetër pas madhnisë Allahot. Prandaj, dituria është para fjales dhe para veprës. Dhe ky islam në ngrit vetëm se me dituri. Edhe gjdo ngritje tjetër është për ullje, është në nëshmim. Ska vlerë më të madhe se sa kërkimi i diturijës. Ska vlerë më të madhe se me ullë djalin tanë në bankën shkollore. Shkollën fillore, në shkollën e mesme, në fakultet, magistratur, doktoratur. Dhe kjo është prej adhurimeve të veçanta që kërkohet prej çdo besimtarit. Prandaj pasi jemi në fillim të vitit shkollor, sot fëmijët ton, drita e syve ton, janë ulna për bankat shkollore, duhet me shfrytzuar edhe këtë moment që na si baballar të lusim Zotin që Allahu t'ja shton vullnetin dhe sinqeritetin mësimdhënësve, arsimtarve, profesorëve, atyre që e kemi dhënë këtë amanet të shtrenjtë që ata ta kryjnë amanetin karshi fëmijëve ton. Edhe fëmia jon të furnizohen me dituri, se kërkimi i diturisë është obligim për secilin musliman. Pse musliman prapambetër, pse kanë lënë diturinë? E prandaj ngritja e besimtarit është me ngritje të diturisë. Ti dhe unë jemi të ngritur, ti dhe evladi jot jemi të ngritur me atë sa i shkollojmë dhe i edukojmë. Nuk ka ibadet më të rëndësishëm se kërkimi i diturisë. Nuk ka. Se rruga e suksesit të dynjas dhe ngritjes e vlerave njërzor është kërkimi i diturijes. Bile djetarë kanë thonë, kërkimi i diturijes është më i rëndësishëm se i ushqimit.
se dituria të banë ndobi në këtë dynja dhe në ahiret, nëse është ushqimi për më të mbajt gjallë trupin tanë që falëm në para disa jave, atëherë çish po dënon më kanë ti me jetu në dynja pa dituri? Kryet bosh, Allah i s'ta ka kriju kryet bosh, Allah i ta ka kriju kryet edhe mendjen e fela ta akilun, a nuk logikoni, a nuk meditoni, a nuk analizoni, po kitë kjo është kur ti ulesh dhe ledzonë. Kur ti ulesh para mësusit, para hoxhës, para profesorit, ashtu me radhë. Prandaj përparimi, dituria është një ndër objektivat dhe nevojat kryesore, është kusht për ngritjen e përparimit të një shoqërie, individit apo një familjes. A don ti të më ngritë vladi jot, familja jote, shoqëria jote? Tash dikush ka më thonë hoxh, shumë fell kena hin. Sot vlera e diturisë ka rënë shumë poshtë. Ne më shumë kujdesemi për një investim të një djalit ton, mi a ble një kërë shumë luksos dhe një shpi, se saj nuk din shkrim ledzim. S'po flasë për sot, po flasë për mas 20 viteve, nëse na 33 tona nuk i shkollojmë, atëherë qish dojmë më përparu? S'ka përparim asë në dynjot e asë në ahiret deri, sa na nuk e kemi piksinimin më të lartë, mendja më e lartë është mendja e cila i edukon vetën dhe familje në shkollim. Ska i badet më të lartë. Kul heljeste dhe ledhine ja alemun e veledhine la ja alemun. Thot Allah në Kur'an thua, jo Muhammed, a jënë të barabart atë që kanë dituri dhe ata që nuk kanë dituri? Së jënë të barabart. Allah thot në Kur'an, jërfe illahu ledhine amenu minkum veledhine u të le ilme dhe rëgjat. Allah do t'i lartësoj ata që besojnë dhe ata të cilë vë jështë dhonë dija në gradat larta. Njeriu është i ngritur tek Zoti mbas pozitës së diturisë të tij. Imani jot, veprat e tua kërkojnë dituri. Nuk ka ibadet që nuk kërkon dituri. Krejt ibadetet, po hoq, po dhe statikën me bë, po dhe arkitekturën me bë, po dhe një punë me bën du dituri. Amo aty e përmison. Amo besimin tan pa diturisë e përmison. Shirkun tan 30 vjeç ka i ke bën sa ne përmison pa dituri. Hala musliman, dikush të të hoqë, alaj të folë, po valla, për ditë vinë, hoqë, a ma shkru një hajmali muaj. Pse? Se pytin e pari, thamë, ka zësa hajmalia i kënë shpil. 30, 40, qëfar diturie ka ajë që jetën e lidhë me hajmalia? Jetën e lidhë të filan guri, të filan vori. Ajo është me gjënon, ajo është i qme, ajo nuk ka logikë të shnosh. Jeta jo nuk lidhët me hajmalia, jeta jo në lidhët me Kur'an dhe me dituri, jeta jo në lidhët me sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Inna ma jahsha Allah min ibadil ulema. Vërtet, ata që i friksohen mësë shumë tja Allahot, me ngrit devotshmërinë është, nuk ka mundësi me pas frikë Allahon, ai që nuk ka dituri. Prandaj edhe frikë respektin ndaj Allahot është mbas diturisë që ke. Porosia, një, vëllezër të nderuar, të bëjmë shumë dua për evladin ton, të instalojmë vlerën më të çmuar, ajo është vlera e shkollimit, të i shkollojmë fëmijët e ton. S'kemi shtet të shnosh deri sa nuk kemi të ri të shnosh. Shnosh me mend, duke ja bashkan gjitë edhe një element, edhe vlerën edukatës dhe moralit. Se dituria pa vlerë të moralit nuk është dituri. Po ne kemi nevoj që të ri dhe treja tona ta instalojmë vlerën e dituris dhe vlerën edukatës dhe moralit. E lusë Zotin e madhe e këshiloj vetën dhe gjithë mësim dhansit që këtë emanet, këtë detyr të shenjë që e kanë marrë me përgjithsin më të lartë, mësë të keqë përdorët, se kemi me lip hak, se cilit mësus, arsimtar, profesor, hoq, kemi me lip hak në ditën e kiametit nëse nuk e kanë donë hakin fëmijëve tonë. Kërkes dhe porosi, shkurt, e dyta, se cili prind, mësë shkon fillim dhe në fund mja përmisu nishat, po të rin link me mësusin, me profesorin, me profesoreshen, me hoxhën, me ktebin, me kuta dijune, ta stimulan fëmijën e vetë të lidhet baba me arsimtarin. Sa jo fëmijë mund me gabu, nëse aje ka 8 orë, ti e ki edhe 14 orë të shpia, ose 20 orë të shpia, atë rriti me fëmijën tanë kujdesa i ka bodë tyrat. A u konë shkollë, a ka nejtë në qajtora, a ka nejtë në kafe. Sa orë ka hikë gjatë gjithë vitit, kemi në nëzonsa që 70% nuk shkonë shkollë. Edhe në fund, baba me një direktorin e merë notën, usas. Edhe nesër diplomat e tona, sot i kemi shumë diploma, a më shkrim lexim zdin. Pse? Se nuk është piksinimi islamit arritje e diplomas, është arritje e diturijes. Prandaj kërkimin, Allah nuk ta lip diplomën, qëfar diploma, a je doktora jo. Allah ta lip ati dituria, s'ki dituri. Prandaj porosia e dytë është kujdesi i madh i prindërve,
ndaj fëmijëve të tyre që të kujdesin ta bëjnë lidhjen me kan, me mësuesin dhe me profesorin. Dhe e treta, mu kujdes vazhdimisht me investu dashuri dhe sebepet që fëmija jonë mja ba të dashur shkollën, mësë mja ba të dashur luksozin. E përmenda, ne më të rëndësishme e kemi mja blej shpijen fëmijës tonë, mja lanë trashigimi, mja lanë një biznes, mja lanë ku ta diu një kapital, se sa kapitalin më të shmuar të diturijës. A më sa fëmi të biznismenëve, milionereve, të trojeve tona, sëtë krahin e ka varë prej drogës, mendjen e ka qykë, zemrën, moralin e ka katastrofë, se qatë ja ke dhonë fëmijës tanti. Prandaj kjo vlerë o shumë e rëndësishme, kjo i badet o shumë i rëndësishme, pa e zgjatë ma shumë, pa u lidhë fëmija, mësusi, mësimdhonësi dhe prindi, nuk ka sukses në dituri. Manë menë, pasi jemi në fillim të vitit të ri shkollor, duhet me bëj lutje dhe me ngrit këtë lutje me sinqeritetin më të lartë i madhi Zot, me thonë, o Zot, banje të dashur diturien e vladve ton, ja Rabbel Alemin. Bani të përgjegjshëm ata që japin mësim, mës të rinë në për telefona dhe rrjetet sociale, po të shfrytëzojnë orët e tyre dhe lamët e tyre t'ja mësojnë dhe t'ja instalojnë fëmijëve ton. Nuk ka ardhmëri pa shkollë, nuk ka ahiret dhe xhennet pozitat larta në xhennet pa dituri. Prandaj lutim Allahun që këtë dritë dhe këtë vlerë, këtë urdhën të parë hynor që Allahu na ka porosit, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, lezo në emër të Zotit tan, mësoje fëmijën më bëj doktor në emër të Zotit, inxhinier në emër të Zotit. Nuk është patjetër këtë më bëj xhallar, këtë hafizlar, po çdo mësim është mësim, çdo dituri është dituri, por dituria pa besim nuk është dituri. Prandaj duhet më bëj në emrin e Zotit, elusim Allahun e madh që Allahu këtë dritë, këtë vlerë ta instalon te fëmia jon, ya rabbel alamin. Elusim Zotin e madh që Allahu t'i jap shton vullnetin mësim dhanësve, atyme që ja japin këtë emanet fëmijëve ton, Allahu i bashkof këto forca dhe Allahu na baft rinin ton të shkolluar, ya Rabbel Alemin. Elusim Zotin për udhëzim dhe ka thonë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam prej lutjeve të veçanta, Allahumma inni es'aluka ilmen nafia, o Allah, prej teje kërkoj diturit të dobishme, o Allah, jon ruj rinin ton, treja tona nga devijimi, dhe bëni ata që ky vit të shkollor tjetë vit i bereqetit dhe i suksesit. Hadha e kulu qauli hadha, wa staghfirullaha li wa lakum wa lisa'il muslimin, fa staghfiruhu innahu al-ghafurur rahim. Alhamdulillah, thumma alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi amara bit tamassuk bil kitabillah wa sunnati nabiyillah wa nusalli wa nusallim ala ashrafi khalqillah Muhammad ibn Abdullah al-Mabuth rahmatan lil alamin wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Yaqulu Allahu azza wa jalla, wallahu yad'u ila daris salam wa yahdi man yasha ila siratin mustaqim. Wa yaqulu Allahu azza wa jalla, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم اعز الاسلام والمسلمين. اللهم انصر المسلمين في كل مكان يا ارحم الراحمين. اللهم الف قلوبنا بكتابك وسنه نبيك. اللهم ارحمنا برحمتك التي وسعت كل شيء. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. لا اله الا انت سبحانك انا كنا من الظالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وادخلنا الجنه مع الابرار يا عزيز يا غفار. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. عباد الله، ان الله يأمر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. ولذكر الله اكبر، والله يعلم ما تصنعون.